vetëm e individ, tjetë individ, të vita pushtetarët, kjo mund të realizohet ajo ndërkohë, në një prishje. Po një gjë të djetu, mund të bëhet gjithçka, të prishet kjo prona këtu, po një gjë, këtë pronë se të trashgon njeri përveç tu. E 30 vjetë e kanë e zdekur. Ore të jenë oligarkët, Edi Ramës e kur kusht jenë ata. Oligarkët më të më dhe jenë, jenë individ, vetëm të jenë prehekur në mos të ashuja, se në kasharë jam e data. Shkrepi është ndezur dhe përpërës. Adi, në avrisi gjithë me radhë, në avrisi me radhë. Se u shemi një tre me familje këtu, një për e mbesë, qa do amnesë? Ja, e kim dalë me shapka, mes janari. Ore, pse da prish? Qa fare më gjeri do? Nuk arin do të qilu mirë të mund bëjnë gjithë shka, po prë nuk e marin do do. Vetëm, e laj do i në të Se gjerë, në të pranë në temi. Jam raut, po të dëgjoj. Jam i rrallë po të sën nëse fjesa të gjithë në radhë. Gati, futu. Kështu. Ça do flasën aty është e fol. Dërgon këta. Po të thotë. Ajo tokës me, tokë me dokument. E kemi me dokument, kemi 30 vjet. Ti dokumentua ti atë rast në proces. Këtë i bash në tin të pak këtë do të hiqë. Ta më futash tokën në teme. Ne kanë tokë me dokumenta, tokë ndërtimi. Nuk i rakjona kështë. Atëre, në fakt, ka një situatë sigurisht të tensionuar. Thank you.